Del edhe një farë mënyre po e korrekton këtë gabimet që po i bon Lumiri në paraqitjet e tij. Po thu. Domon, Lumirin e dëgjova herën e fundit që ke në televizion, do unë i ka do teori konspirative që ja kalon Albin Kurtit. Sinqerisht. Jo që po menojnë me na shkrinë në PDK, jo dikush shiku ose dikush, ose një forcë e padokshme që na se njohëm, ose se dim këtë vend, po donë që na me u bo blok, jo me blok mu shkrinë dikush në dikon, po pa blok opozitar, me një kauzë, me një kriter, me një mënyrë që është i ki me ju qas publikut, votuesve, Albin Kurti nuk rrëzohet. Prandaj ku kush nuk po don me shti në blok Lumirin, ku kush nuk po i bon konspiracion, i ka 2-3 vetë pak nonqën që janë shumë normale, mendojnë njerëzit ndryshe, pse jo? Mirë, po nuk është që ajo që aj po e mendon, që këtë një Kosovë që unë kom, me qu LDK në PDK. LDK u shku, që thojnë mira shajtas, me PDK në pushtet, sepse partit politike krijohen për me marrë pushtet. Kur kush se ka shti atë me shku me PDK-n, ja ka kojt pushtetin edhe tash. Kur kush se shti me shku me. Edhe tash është dilema shkohet me PDK-n ose me VV? Nuk ka pushtet me Vetëvendosjen, zoti Sadiku, këto LDK-ja e din, e s'paku duhet me dit, pushtet nuk ka me VV-n. VV-ja ka pushtetin vet.